Arbeni Tours, do me thonë sa rrokje janë brenda saj. Di. Sa? Di. Dy. Pse? Po ku e ti në të? Jo, gabim, nuk janë dy, janë më shumë. Hajde Pesë të rrokje. Kur na? Pesë rrokje. Pesë rrokje. Pse pesë? Po se di pse pesë, s'muj mi do. Nuk e Tre, di. tre, Hajde, tre. qysh pindoni, a bën me ditë. Se jeni, a jeni mirë? Majër, faleminderit ju. Mirë, faleminderit. Jemi pra emisionin 05, prej nga jeni? Pi Tetove. Tetovës. Pse jeni sot në Ferizaj? Një kruk kina da. Në rregull, unë jam sot në sheshin e Ferizajt për me dhuru shpërblime nga kompania turistike Arbeni Tours, bileta gratis. Njëra pako i ka biletën e Gjermanisë, tjetra për në bregdetin shqiptar, ku përfshihet Shëngjin, Velipojë, Durrës. Cilën kuti po doni me hop, por brenda saj është një pyetje. Nëse përgjigjeni saktë, e fitoni biletën. Apo doni për Shëngjin, Durrës, Velipojë apo për në Gjermani? Vi, se di ve në taj Hajde. Po në më më dhe edhe. në Shqipëri. një. Për Shqipëri, në rregull, ta shohim. Kjo është për Gjermani, ndërsa S'na duhet Gjermani. Urna? S'na duhet Gjermani. Si ju duhet për Gjermani, në rregull. Unë këtu tash e kam Ferizaj, Durrës, Shëngjin, Velipojë, cilën do e zgjedhni nëse përgjigjeni saktë. Pyetja brenda është, sa rrokje i ka Arbeni Tours? Fjala Arbeni Tours, do me thonë sa rrokje janë brenda saj. Di. Sa? Di. Dy. Pse? Po ku e ti në të? Jo, gabim, nuk janë dy, janë më shumë. Hajde Pesë të një rrokje. Urna? Pesë rrokje. Pesë rrokje. Pse pesë? Po se di pse pesë, s'muj mi do. Nuk e Tre, di. tre, Hajde, tre. qysh pindoni, a bën me ditë. Rrokje, qysh pindoni? Se di valla. S'pe dini. Në fund, njerë the 2, tani the 3, ti the 5. Mu po më vjen shumë keq, me dëshira më të madhe, po ta që më u dhonë shpërblimin, po është gabim sepse janë 4 rrokje. Mos e na bëj rezil ti djalë. Nga. Pse pe ngën ti kamermoni nëse ti- Kamermani mi zivir na do. Po ti duhet me mençurinë tonë vet. A ja bëni halal kamermonit? Ja, si ja bëjmë halal. Si ja Na, bëni unë halal, si ja bëj halal. A e ka halal? Halal e ka. A mujna me publiku videon? Po publikonja pesë. Publikohet vetëm ona viral të ndaj. Faleminderit shumë, djem knaqësi, kaloni sa më mirë në Ferizaj. Respekt. Hajde, hajde me ti.